mama të gjithëve. Të dashur miq, për kasa të mira, varça dhe ime. U falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj, për hapjen e lokalit tonë. U falenderoj të gjithëve për kasa të mira, varça. U falenderoj të gjithëve. Kaloj Zim të madhë. Sonde këtu. U falenderoj të gjithë. Mirëmbrëma të gjithëve. Jam shumë e lumtur, shumë e fat që ndodhem sonde pranë jush. Por këtë mundësi na e krijoi Pandi, të cilin e gëzoi ta gëzoi lokalin me jetë të gjatë të lumtur me gjithë njerëzit e tij. Një duar trokitje për Pandin. Atëherë më mbrëma të gjithë dhe nga unë Mariklena Azizaj, dua ta uroj Pandin. Ti shkojmë bar lokalit, këtë jetë e shëndet bashkë me gjithë fëmit, me një për me mbesa, me miqe, me shokë, zotë i dhe në shëndet. Gjithashtu dhe për ju uroj veç shëndet dhe gëzime në familje tuaja. Falënderit shumë nga zemra. Pandi me gjithë miqtë e me gjithë shokët. Tavoli na shtruar sa pas ka lezetë, o sa ka lezetë o shokë, o sa ka lezetë. Tavoli na shtruar sa pas ka lezetë, o sa ka lezetë o shokë, o sa ka lezetë. O sa kalezet,
loca, o sa calezeta. Haide, pane. Chaka maye mali point pas me ti eta va ti chego kel palmaze ti chaka maye mali point pas me ti eta va ti chego kel palmaze ti. Sodera e ta la dice voca la palmaze di ora ragi se vimo se ya ya di e ta la dice voca la palmaze
i djanë në lumoj e qane, shto ti të nga një le. Ser perder
stela na na te robe de mo smala moi na na me papa na te robe de mo sinte de na vo stela na na te robe de mo smala na na me papa na te robe de mo Ilum Shinkamad. Ta gëzoni lokalin. Me shëndet dhe me jetë gjatë. Të lumë goja parëm.